Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do të ngele një pa fjalë kur të më stoni që farin do së trupit në stëhani ara që ditë. Të gjithet dim se arrat janë të pasura me fibra dhe antioksidues. Prej tyre kemi përfitimet të shumëta shëndetsore. Arrat janë të mira për trurin. Arrat përmbajnë për bërës që mbrojnë në oronet ku përfshihet folati, vitamina E, melatonina, antioksiduesit dhe indyrat omega 3. Studime të reguan ste konsumimi i e pëshëndet trurit dhe rrit arstuetimin të këtërind. Lufton së mundjet e këqia. Studime të regojnë se arrat mund që të ullin së mundjen e prostatës dhe gjithashtu së mundje të gjirit. Në total, dieta me arra u lëritin e së mundjeve të këqia të prostatës me 30 dheri në 20%. Për shëndetin në riprodhues të këmeshkojt. Arrat për fertilitetin të këmeshkojt. Studime të regojnë se tek burra që hanin në stilin përëndimor shtimi i 75 gramëve ara në ditë gjdo ditë u përmjërson fertilitetin. Shkakton në gjumë. Arat përmbajnë melatonin një përbërës përgjegjës për ti për cilë trurit sinjalin lidër me ciklin dritë e rësirë. E bën lëkurën të shkëlqejë. Arrat janë të pasura me antioksidues dhe vitamina B që ndihmojnë kundër dëmtimit të lëkurës dhe plakjes së saj. Parandalon diabetin. Yndyra e arrës është parë se ka ndihmuar në parametra metabolik të personave me diabet të tipit 2. Parandalon sëmundjet e zemrës. Arrat përmbajnë stasin më të madhe të antioksiduesve, që ndihmojnë në luftimin e sëmundjeve të zemrës dhe shkaterojnë radikalet e lira. Edhe omega 3 e gjendur në arra ndihmonë kundur kolesterolit të keqë, ndihmojnë në kontrolin e peshës. Shtimi disa arrave në dietën tua ndihmonë në mbajtjen e një peshe ideale. Arrat njën për rëndëstin në mbrojtjën e shëndetit mendor, madje forma e tyre është e njashme me atët të trurit dhe kjo të regon për lidjen e ngusht me styre. Konsumimi regullisht i arrave forcon kujtesën dhe ka lidit të drejt për drejt me sinjalet nervore. Këtu do t'ju ndihmojmë me tre përfitimet më të mëdha që ofrojnë arrat për shëndetin tuaj. Arrat për stomakun Mirëmbajtje e shëndetit të stomakut dhe të aparatit tretës në përgjithi është hapi i parë që mund të ndërmerni për organizmin. Mikrobioma e stomakut ka nevoj për probiotik dhe prebiotik që të ruajnë balancat e baktereve të mira dhe të këqia. Ekspertë të thonë se arrat shërbejnë si prebiotik dhe rrisin volumin e baktereve të mira në stomak. Ngronja rregull të arrave para inflamacionin, i shëmin dhe sëmundjen e zorrës së trash. Arrat për rënjë nga pesha, arrat përmbajnë mbajnë kalori dhe me gjitha të, janë të pasura me fiber e cila, Jumban të ngopur për shumë gjatë dhe një kohës tishtë përshpejton metabolizmin. Studime thonë se arrat janë ideale për rënjën nga pesha nëse konsumohen me matur. Ato përshpejtojnë tjegjene i ndyra vëdhja more dhe një kohës frenojnë oreksin. Arra për trurin arrat konstiderohen si një prej ushqimeve më të mira për shëndetin e trurit sepse janë të pastura me acide yndyrore omega 3. Konsumimi i 10 gram arrave në ditë përmirëson aftësitë të reagues të, të trurit për punimin e informacionit, kujtesën dhe përqendrimin duke qënë sa ato janë të pasëra me antioksidant dhe acide indyrore, polje të pangopura dhe substancat të cilat luftojnë, inflamacionin ekspertë të thonë se duhet konsumuar qdo dit në të mirë të trurit. Ato nga dalsojnë dhe pengojnë plakjen e parakoshme të trurit dhe ulin rezikun e zhvillimit të sëmundjeve nervore. Ui i arrave është një lach mrekulli bërës për shëndetin e organizmit. Arrat janë të pasura me acidin dyrore omega 3 të cilat mbrojnë shëndetin e zemrës dhe atë të, të trurit. Ato ulin e rezikun e sëmundjeve të trurit, alexajmeri dhe sklerozës. Arrat janë të vetme që përmbajnë sa stido me thënëse, të omega 3 me bazë bimore dhe acid alfa-linolenik për të cila trupi ka kaq shumë nevoj. Përveç acideve indyrore, arrat janë të pastura me vitamina, minerale dhe me fiber. Si pas të dhënave rekomandohet, ngrënja një grushti me arra regullisht, jo vetëm për shëndetin e zemrës dhe të trurit, por edhe për rënjën nga pesha. Kjo sepse një sasi e til ofron 4 gram protein, 2 gram fiber dhe magnez të bolshëm. Një nga mënyrat më të mira për të shfrytëzuar vlerat të arrave është që të pini ujnë e tyre. Përfitimet e ujnë të arrave për shëndetin Uj i arrave përshpejton shpejton rënjen nga pesha dhe shkrin dhe pozdita dhjamore nëse konsumohet ky lëngë regullisht i e trupit energji dhe eliminon lodhjen dhe plogështin. Uj i arrave rekomandohet veçanërisht për meshkujt mbi 20 vjeq të cilët vuajnë nga prostata për gratë shtadzëna. Uj i arrave i bën mirë jo vetën fejtustit dhe zhvillimit të ti, por edhe pengon një kohësisht, shtimi në pesh të në nësëre. Ui arave ndihmon mëlqin dhe bënd të fortë rolin e saj të eliminimit të toksinave. Këllën kërë rekomandohet për njërzit të cilët vuajnë nga tiroide dhe kolesteroli i lartë. Ui arave është shumë efikas në përmjërstimin e tretjes dhe eliminon gazrat e tepërt si përgatisni ujnë e arrave. Merni djetë arra të qëruara dhe futeni ato në tengjere. Hithni 6 gota me uj dhe lëreni të zdihen për 7 deri në 8 minuta në temperatur të nga dalt. Pas ti keni zdirë, kulloj lëngun dhe hitheni në një kavanoz qelqi. Arrat mundet që ti konsumoni ose t'i përdorni në ndë një recet gatimi. Gjithashtu ju mund të pini një gotë në mëngjesesë dhe një gotë në mbrëmje para se të flini gjumë. Një kost ishtë një nga aspektet me interesante të arave është roli tyre në përmjërsimin e shëndetit mendorë. Arat ndezin plot 30 transmitues nervor për trurin. Një studim Amerikan analizoj përmbajtjën e antioksidantëve të djetë arroreve të ndryshëm. Nga të dhënat, autorët e studimit të zbuluan se arrat ishin më të pasëra se kikirikët, bajamet, fistikët dhe arrore të tjerë. Si pas tyre, antioksiduesit të cilën gjendën të karat janë 15 herë më të fuqishëm se vitamina E. Njërëzit i shmangin në arrat se ato përmbajnë dyra por këto yndyra janë poljo të pangopura dhe mono të pangopura të cilët mbrojnë enët e gjakut. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!